zemër. Sa romantike e bërë që kur jemi martuar. Ja e cim këshu në qëtësinë e natës. Pa folur. Vetëm unë edhe ti. Po, shpirë. Vetëm unë ti. Ca prostituta ti që na prishin atmosferë. Zemër, po se kur unë t'isha një nga ato? Sa do m'jepje? Një nga ato? Pa. Se di... T'jepja gjithë lekët e botës dhe t'jepja. Jo pra jo, unë po t'em njëra nga ato. Se po t'ishte si gruaja jote, unë t'i marrë të gjitha pa të pyetur, shpirë. Një qovë se ti do ishe njëra nga ato, unë do t'jepja një 50 euro shtakishe këshu për ku di unë, për gjitha. 50 euro? Në pa 50 euro. Ua, wow, sot ti nuk më do! Pse? Ua, përfundimisht, dini. Pse? Të lumë që ke thënë gjithka o zemër, shpirë, të duat, kam drit. Mi, qake, nuk pëlqen 50 euro? Okej, dakord, ja 50 euro, apo ta dy fishoj, apo ta bëj 100 euro. 100 euro, të shimo! Si më 100 euro? Ja, më 100 euro. Ua, pa më fendam. Pse? Se ka që shumtuar jam unë, ue, Lali, me 100 euro në Evropë, gjithë femër në shalën deri këtu, Lali. Pionde, Moldave, Boshnjake, gjithë natën. 100 euro, 100 euro. Po shko në Evropë, më shpirt. Me mua nuk ka më dashuri. Mirë, okej, okay, dakord. Në qëfë se do të bëjmë, bëjmë të mamë. Cile mu si klient, ti si njona nga ta. Po qa po të bëjmë gëndu, cile si klient, vazhdo okay, pra. Dakord, okej. Jam unë klienti. Pa. Që kemi zonjë? Dhe unë zonjë? Si dhe unë zonjë, ma? Ta që edhe zonjë edhe prostitutëri. Oke, okay, drejtë. Së përgjenë. Mirë, një emër tjetër, që do? Që do të thrasë? Më sirë Zusk. Zusk? Po, ma. O, mos që e shtë anë. Një, oke, Zusk. Këmë përgjenë. Oke, okay, dakor. Që kemi, Zusk? Ti, Zusk, qëfar ofronë në këto fesët e fund vitit? Ne ofrojmë gjithë shka. Që nga striptiza dhe deri te fantazit tua më të çmendura. Çfarë thua? Po pse si bën shtëpi këtu? Apo shtëpi unë jam zonjë grua, nuk jam kështu. Po mirë, mirë, okay, dakor. Ti zonja Zusk, je kënaqur me 200 euro? Për 200 euro, Lali, shkoj edhe futi ping pong atje. Kështu ë? Pa. Po 300? Shto. Si çtojmë, ç't çtojmë, më thuaj bazarin, sa e ke, hë? Ta ndajmë këtë mohabet. Po më. Pa 5.000 euro, nuk tundem që këtej. 5.000 euro? Po mi më mëzu tundë, se tundem unë me 10 euro atje. O, vini kapë, tani. Do lupe më full të po më shpojnë do, hë? Po tani kapë ti, ose o ta kapë unë? Më jolla mire, mora vesh, tani. Po ha tani 20 herë. Mor, tër. Alo. Mi mbrëma, zonjë. Si jeni? Mirë. Jo, që ne, nuk në shqetsoni, jo, është herët për të fjetur gjumë. Është herët. Po, këtu me mua është. Ku të shkoj? Pa mua s'ka ku të shkoj. A do të flasësh? Mirë, foli, kudo. Mirë, mama e jote është. E mora vesh, ishte mama e ime, e pash nga mënyra, me sa dashuri për i flisje. Më kam bëra më të mirë në mua. U shoka. Mama me, kemi, babi mirë. Mimi gjitha mirë. Qa po bëjmë? Po e bëjmë, thuaj, po e bëjmë. Po shikojmë një film, mama, film, po. Si të cili stacion. Njën, mërë, të ka i me pull të kukja, mërë. Te një stacion, te një kanal që nuk ta kap të mërë. Ta kap, thuaj, as ty, as babi, fat kisë. Jo, e di mam që di italisht, po nuk është italisht. Jo. Gjuhë e huaj, thuaj. Është një gjuhë e pakuptueshme për ty dhe për burin tënd. Po. Vetëm po. Ja një sekondë po më shqetësoj nga veshi tjetër, ma prandaj. Do t'i flasësh? Po, jo, ta jap unë. Jo. Jo, se ti më thot mamit tim tani ta harrosh filmin. Ja, mami. Një mbrëma, edhe një herë. Mirë. Po, ma.
Po, me, më kuptoj. Pa me rak. Po, do t'i flas nese, ma më thash pa me rak tani. Mirë, hajt, do mbyllësh. A pra. Po jo, me mame, nuk po na shqetson. Vazhdimin e filmit ma thot vini pastaj. Po, hajt pra tani. Natën. Hajt, ma puth babi. Të puth edhe unë fort, hajt. Natën. Zemër. Zemër. Po fleti? Po fle me vërte, apo e ke nga i nati? Po fle me vërte, nga i nati. Zemër të lutë, më zbëjt shumë. Dijo, hajde pra vazhdojmë filmin. Jo, no, kam baruar filmi jonë. Kam filluar të këmën të shpikur, shëf, kaca me pelikan, kaca me krokodila. E kuptoj, po neve mund të vazhdojmë një film tjetër nga e para, si thua. Jo, nuk kam shëf. Pse nuk e shëf? Të lutëm këthejnë që kokën. Këthejnë pra tani? Vini këthe e pa kokën se më do të tregë diçka. A si thua, nuk të duhem seksi, ha? Folë. Aho. Pra? Mërë. Pa. Dhe fillem filmin, por pora prap telefoni dhe është mama e jotën telefon, do të angre dhe do i them, po na shqetson zonjë, jam duke e bërë me gruan time. Të lutem mos më shqetso, kur jam duke e bërë me gruan time. Po të lutem ti nuk përkrasë është shumë mama time. Pse? Po sepse... Sepse qfarë mama e jotë është minorene, nuk di se si bëjnë fëmijët? Jo, vini unë me mama time, nuk ka folim dhe një për kështu gjë, që që asaj do t'i vinte... Do t'a vrisi vini po t'i flisi e kështu. Zemër, hajtë tani. Nuk merë më në telefon të përmëtoni. Hajtë pra. Do bëjtë që të duash ti. Qërë të duash ti? Qërë të du? Betëm folë. Qërë të du? Po, pra po. Isu të fëmi lumëtur, ha? Po, të më fërë të një të një. Që të kërkoj e këtë një, nuk e kisha fare në dyshim. Po nuk e kuptoha pëse ma dhua në vesh një. Do të përtasë, përtasëm! Dua të më bësh një... Ua! Po, të në të që të lagja. Po, më qëmonde. E mora vesh. Do fillosh? Do fillosh, do filloj! A, të qenë gërë! Po e bëjmë, zonjë! Jemi duke bërë! Ka mundësi mos më shqetësosh! Ku e bëjmë në kuram time? Mami ti e? Ja se nuk të njofë nga zërin nga që... Si është babi? Mirë! Mirë, babi, mirë, edhe ola, mirë është. Mirë, mirë është, mirë është. Ja që të bëjmë, të... Po lozim letra, mami. Po lozim letra, po. Jo, mami, jo, nuk është Murlan, as peskaq, është... është... është kujtë nga lëkër rindor, mami. O sole mio, stai in fronte a te. O sole mio, që bikë që jesë, stai në gjumë akoma. Fronte a te, pronta i pokë ndo. Na vash, na vash dhe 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 gjusë për një ashtë. Zemë, ka fa impresion. Impresionin ma të grudës. Shqyrë, thua, e që ka një qka se për tjera është. Për tjera qëfarë? E po pëmë vetë. Oh. Qëfarë për të e vetë? Po ja, që një pjesë e imi në më kërshë. Po pëse s'ma ka thënë ma jo pjesë e tjetër jote? Se ajo nuk ka goj vini të të thotë. Po veç ka se do t'i them diqka. Jo, ma thoi mua se ja dhe mua. Thoj e se i pjesës tënde, ku të duash edhe si të duash. Ja të mua. Si me të mua. Ani? Sot shumë gjithi. Ja ja thash. Qa dhe? Po qa tha? Lave, lave, kaj, se djenë darë ja futi gjumit sa erdi. Po se më të shi, djenë darë kështë e i lodhur, më thash e futi gjumit sa të shi. Po mi më ti ishe i lodhur djenë darë sa erdi, pa i ditin qa bërë një ditë dhe rikot. Ko të thua ti, po,
Qa thot a i? Zemër t'i e brënda? Jo, zemër nuk jam unë. Në femër e uaj, në banjo në ti. Dhe të pëlqende, ha? Kisha për ta flakë për shenë, e shia është qëllësia. Në, ta dhja që ishe kaq të t'kun, nuk kisha për të martuar me ty. Ola, po edhe unë ta dhja që ishe kaq budalla që nuk kisha për të të marrë. Ha, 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 na shkrive fare. Ta një që u shkrive, a ka mundësit ma apë shderën të të? Po prit për pak se kam punë. Ma qa punë është kekja t'i ua në panjë? Punë, grash. Kënë dhe shumë? Kam edhe pak, ti nuk e ndo një pun tjetër për të bërë. Kam gjitha të punë, jam buri shpisë, po tani kam një pun shumë të rëndësishme. Dua të bëj qiqin. Po po sikur të bërë njëra të punë të tjera dhe pastaj të vishë dhe të bësh qiqin. Po ti qa do që unë të bëjmë me prostatë kur të plakim, ha? Të bëvësh papesh, të bëj qiqin të dhe i zërët. Shko poshte mamaja se mba se të ndimam. Ma lëri, qaj kek të tani, humor është kjo. Shko poshte kë mamaja. Me mama nga 25 vjetë që nuk flasë për që gjëra, Zhola. Oh, që di se ti e 36 vjetë. Edhe? Edhe si kur jo tëm ka thënë që deri 10 vjetë ti e ke për në krevat. Si pas logarive i bje 11 vjetë. Oh, la të lutëm, a ka mund si të apështë dhe? Shko të jo tëm. Pada, apështë dhe, kje bëja. Ua, wow, kujdes më se na trëmbe. Pastaj po e hapa nuk ka për të pëlqyer pamja. O, pse zemër, je pa grim? Jo, zemër, po depilohem. Edhe nuk dua të më shohësh duke u depiluar. Më lëri këto tani, unë t'kam parë dhe erë tjera duke u ruajtur, Ola. Ua, ja fut kotë, unë vetëm depilohem. O, po pse më shfiksuar mua që t'kam parë duke u ruajtur? Ja, dhe apësh dhe erë, apo të shkoj t'a pite vasët e lulleve. Edhe një minut. Ka edhe një minut, ke 5 minuta brënda për 30 sekonda që. E, po punë të mira bëhen avash avash. Po bëhete, më lërë në shakat. Okej, okay, po i lë, po nuk po gjej vënd këtu në banjo ku ti lë shakat. Po mi pra dil, edhe lërë në kushin. Pse mos ti lëm bash në dhomën e gjumit, ne? Mirë zemë, mirë, vetëm dil, të lutëm. Do dalë për do vënojmë pak, se thash u futa që u futa, pse mos t'i fuz dhe një të shkarkuar? Të shkarkuar? E mëj të shkarkuar, e diti që a duhet them, të shkarkuar. O zemër, ti më the mua, do bëj vetëm qiqin. Thash do bëj vetëm qiqin, po pastaj thash, pse të bëj fundja vetëm qiqin? Dil, të lutëm do më thaj qera. Lage prap qeran. O si ta lagë, nuk ka të njëjtin efekt. Mund mos ketë të njëjtin efekt. Por mund edhe që efekti tjetër të të pëlqejë. Jo, efekti tjetër nuk ka për të pëlqyer fare, se efekti tjetër është në dhimbje kur shkullqimet. E, po disa femrave u pëlqejnë dhimbja. Kam parë njerë një film shpirt me njerë që u lërinte nga dhimbja, ama buza vesh më vesh. Prema për filma porno, flet! Mirë, mirë, futu, futu sa apur e ke. Zemar. Jeni sigur që nuk po bëm vetëm qiqin? Duke u nisur nga kjo që po ndjej dhe po nuhas, kam përshtypjen që nuk po bëj vetëm qiqin. Një është dhe me futu dhe një zbaro pak shpejt. Po futu ti se s'ka gjë, unë mund të vënojem, futu. Po jo, unë nuk i do të se mduket se po bën edhe... Edhe kakën po bëj, ha, sigur qa po bëj, po futu se se kam problem. Se ke problem ti, po e kam unë. O, zemër, më duket se nuk më do aqë sa duhet. Pa pse më shpirt se nuk duroj do të erën e kakës do të që nuk të dua? Po, po, sepse unë jam betuar të të dua ty në të mirë në të keqë, me parfum dhe pa parfum. Unë farë zemë nuk e dje që ishe prapë. Po futu në zemër, futu, s'ka problem, futu. Sa marrë diqka? Mero, mero, s'ka problem. Vërte s'ka problem? Po sigurisht s'ka problem. Pastaj, ne e kemi ka ishko përgjënës. A i betuar se u da duam njëri tjetrin në të mirë dhe në të keqë, në dhomë të gjumit dhe në bashkë. E, po, po, të një betuar, po, nga njëri ju femrat kërkoni një të intimitetin të uaj dhe... Ta thash një, për mua nuk asë një problem. Në fakt, i femrat e parë që shikoj ole, në dhe uke. Ha, e vëndet? Edhe si duhet si eksperiencë e parë? Shumë burë. Shumë burë.
Se të mba njerë të zira kakë. Zero, unë nuk bere qenë. Jo, jo. Dhe qenë nuk bere sumë, po... Për i qore, për vizja mundi... Qëpa të ngërën që t'vijen nga tjerë? Ej, në rritë më këtë në të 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 rjaqë, të di rjaqë të ashtë. Sa njerë zi harë shumë njerë të njerë. Të lutë të di rjaqë të ti. Ha, dhe më të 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 të